Një person humbi jetën mëngjesin e kësaj të martë në rrugën e Rinasit. Viktima, një 60 vjeçar banor i zonës, po u thonte me biçikletë. Përplasja ishte aq e fortë sa që ai ndroi jetë në vend ngjarje. Policia ndaloi drejtuesin e automjetit, ndërkohë që dyshohet se shkaki i aksidentit u bë lëvizja te normave të shpejtësisë. Të djej shumë mirë spaluar thua se edhe pesa. Nuk ka problem. Vetëm pak orë më vonë policia ka vënë në pranga një 22 vjeçar i cili ka shkaktuar një aksident në Kodër Kamës. Sipas videos së sjell nga policia e shtetit, i riu drejtonte mjetin në efektin e alkoolit. Gjatë kontrollit në mjet, ati i është gjetur një shishe me alkohol që e konsumonte gjatë kohës që ishte në makinë, si dhe një sasi lëndë narkotike të llojit kanabis. I riu nuk ka bërë rezistencë ndaj forcave të policisë rrugore. Me mbërritjen edhe të patrullave Shqiponja, 22 vjeçari është vënë në pranga.